Jetë shumë e mbarë. Tu atë përgjinin? Po normal unë desha voice edhe për derisa e kishin një djalë pas tjetrin voice, mirë po edhe kur u bë edhe djalë i dyt pse jo, edhe ka dashur zotin, a nuk është që kemi gjinin në vendosjen tonë. Normal që ke gëzim, mirë po ke rruga ndryshe me, yllin. Si ishte ke rrugë? Si u përmbës me qujt kjo? Në fund shtatzanis filloi diçka me ndryshu gjendja te on, edhe mande i reflektoi momentin e lindjes. Ylli lindi me probleme shëndetësore, po dhe tjera që veç që ju kryun gjatë rukëtimet, ka jetu rrëth 4 muaj, jemi konë që ku këtë dytë bashku, në aty kom jetu bashkë me yllin i farë njëre. Nëse të them, Lerona shko 4 orë, 4 ditë në spital, besoj që kishë qeni reagim, ju i mirë prej o anës tonë, dhe mirë po në 4 muaj aty kom jetu një farë njëre, pata që një pjesë shpisë, pata që tesha, enë, që ka do. Edhe Nina keqë për faktin që njëmë konë mes dy fëmijëve. Me thonë, mes njënit fëmijë që kisha është në shemirë, një vjeç e pak, mirë po që kishë nevoj shumë për mu, apo tjetëri që ishtë në institucionin intensive dhe kishë edhe nevoj pa tjetër për mu, edhe pa ta vendosë normal me qëndru me yllin edhe kaqë. Këto ditët e përpjekjes për shërimin e ti, kishte momente ku ai ishte në gjendje, ndoshta për të parë ty, për të bërë një reagim të vogël, për të kapë dorën? Po, për dalim që Ylli ka kalune për shumë situata, shumë shtirësi, se kryesisht kanë gjenë problemet e frimarjes që ai i ka pas, edhe u intubu rrëth 11-12 herë, saksisht e kom haru si shrifër. Normal që, me thonë, Ylli e ka ndje prekjen teme, po edhe të Ardianit, për shkak se e ka pas mundësin me u taku me Ardianin vish një herë ditë, në kohën kërë është vizita e prindve. Edhe normal që aje ka ndje se u po në përmes parametrave që ndryshojshin, që aje vise di ke prezencën time, po ja që krej që aje që më kam betë kujtim për ti, në kanë qenë qëto takime tonë, aqdo 3 orë që ne kemi pas. Besoj shumë që nuk ka qenë një prej atyre rasteve, sepse humbjet e tila ndë njëherë din të lënë shumë pasoja, aq edhe që të drejton gishtin nga vetja apo dikush tjetër. Uroj që vlerat mos kesh qenë në këtë pozitë të ti ndë njëherë, të mos ta kesh fajsu vetën për diçka të tilë. Kretë në anat, tentojnë me fajsu vetëm për shak se është proces që ndodhë në shtatzani, edhe për dhejtë shtatzani ndodhë në trupin e grujës, gjithë shka që s'ilët rrëth fëmijës, edhe se do mos e ndjenja e mësis kur fillën më kultivu bashkë me fëmijën, mirë po për të risoj, unë e kom vendos me pranu si kur të tilë si rast, edhe nëse kishtë vazhdo ylli me i tu, po edhe prej tash që nuk është mu, ka qenë shumë e lehtë momentin kërë e këmë pranu realitetin, se sinqerisht nuk është kur gjonë dorën tonë. Na kanë ofru edhe mundësi me që edhe jashtë vendit, edhe kemi pas, përdalim prej akilit që kemi pas shtirësi ekonomike në yllin, ka qenë këtë të rësituat, mirë po nuk është thjeshtë aqë pa tjetë për me jetu, nuk është e lehtë për mu si fazë, edhe nuk është që mu i me thonë që në këmë kalu 100%, se tash i bën yllin i vetë prej që nuk është më veneve, mirë po i mundu me gjithë rrugën. Në sens nuk e ke kalu si fazë, qka, ose sa të shpeshta e në këto momentet po i quaj dopsije, që ti ke me vetën, apo ndoshta vendosët edhe me i shfaq me bashkëshorten, apo me dikë të afert? Temën e yllit nuk është që e flasë shumë, në thonë është hera e parë që po e hapi me juve, ka rrasë kur asë me familjarë nuk e hapi se normal nuk është e letë për mu si prendë, për shkak se na kemi luftu 4 muaj jetë me yllin edhe dashtë i fati që me dalë në thotë prej spitalit, gjatë që nuk e urej asë një prindit. Po ja që jemi gjallë, duhet më së provu. Dhe uroj shumë që ti të gjesh këtë forcën edhe të pak të në ato shikimet edhe momentet që i ke kalu për këta 4 muaj pranë yllit, ti kesh kujtim gjithë jetën tënde edhe ti kthesh në forcë. Ti kthesh në forcë për Akilin, për familjen tënde, për vetën tënde, sepse jeni grua e fortë që punon shumë edhe pavarësisht sfidave nuk e dorëzua asnjëherë. Gjithë kjo situatë tashmë në këtë një vjeçarë që e përmende, të bën gati ty apo edhe bashkëshortin për të menduar një fëmijë tjetër? Do më këthy për të qajtë që më tha që nëse unë vazhdoj me full për yllin, emocionona halo dhe ma shumë. Pranda ju mundova që të marrë kohë. Falim diri që e di kalove, mirë po e kam Akilin, fatmirësisht, në ka buzoti më atlet që e kemi atë në jetë dhe në frimëzën. Po unë e gjithë 3 orë që jem shku për ato 4 mujë radha, zi unë vëqë që jem lutë që unë e kam e shku të u plakë edhe i lutë që a zotit më spiharu pami në kur. Edhe urej që më së mdo dhe dhe ajo, halon andrë se kom po, më brejnë shumë, po prapë kujtaj.
e sa mbyte për fëmijën tjetër, kushdo që na ka ngushëllu për yllin, na ka uru krejtve që me pas fëmi për sëri, po nuk është që fëmi u e zëvendëson fëmijën. Na asnjëherë nuk kemi mendu se nërse dhe më i falë mu Zotë dhe Ardiani dhe sa të tjerë, pra pas kur s'ka mujtë me qenë si kur yllin ose me nëzonë venin e ti, mirë po, nëse ka caktu kriju si për neve me pas, na kemi me pas. Unë nuk jam e gatshëm me mbetë vishma Akilin për gjithë jetën, dërsa Ardiani nuk është i gatshëm për me pas fëmi tjetër shkaku i frikës më spëna ndodhe njëjta, mirë po edhe pjesa e fëmijës është diçka që me kalimin e kohës ndështë të na të ushëru, të u përgadit, tjeshtë të mundu me kalu, me pranuës që diçka ka kalu edhe e vazhdo jetën. Unë jam e bindur që do t'a gjeni një gjuhë të përbashkë të sërish edhe do t'a zgjidhni edhe një tjetër mendim të ndryshëm që mund t'a keni ndaj njëri tjetrit. Por nëse dikush si vlera në fillim, apo në fund, apo në mes të situatës e procesit që ti tregove, qoftë fillimit me Akilin, procesin e infertilitetit, qoftë pa tjetrës të humbjes me yllin, cilat janë format e tua për me u qunë kam? Vetvetja. Të e njoftë vetvetën, të i ditë qefe që një kom pasu se disa ondra prej fmi kur kom qenë, edhe të e pas krah një njëri që shekomu në bashortin, tema tëre nuk kom kanë lonë me u dërzu. Unë e ju rasisht i përmenda dhe prendë në fillim, unë një mbrit prej dy prendëve shumë të fort, që kam pas sfida shumë matë ronda se sa une, edhe besoj që sigurisht prej tyre kom trashëgu edhe pjesën e forcis, atëre për desa jemi gjallë na me qëfar do sfide që neve na sprovohemi, do të me vazhdo tutje, edhe me thoni sekret, qifte që kalujnë kësi të lashe, qoftë pa fmi, qoftë gjatë përpjekjeve, për mendoj në ndryshme, ata duhen me zveti shumë, me kanë sinqeresht një dashni, një kimi, një ndjen, që i mundësën mi kalu gjitha të lashet. Nuk është e rejtë aspekt, une ndështë arsye që unë jem këto, bashkë me juve është përshak që unë bëdu mi dhoni një këthesje të steme, ju rrasisht e kom regjistru masterin mas gati 10 viteve bachelor që e kom, me thonë që e kom pas regjistru, edhe thjesht me angazhu vetën se të qenë njëri pasiv, të më zbo kur gjo, të mendu me lëtë nuk bëhet kur gjo, thjesht duhet njëri më aktivizu, milion disa gjona, me pranu realitetin dhe milion të kalumen me të kalumen. Nuk është unë e letë që po e them këto, nuk është që e them pandjenja, se veç kur përmendet, e hem rifmi, sta mund pa tjetër që emocionona, mirë po, kërën pa të ngushtu një doktor që unë punej me tem, pa thonë vesa, dekunit, jenë me dekunit, u kryjullit, ta është vazhdo me gjallë që i ki, ka pas fjallin për Ardianin dhe për Akilin, gjallë që unë e bëj për ta, se që atë kumë kërë kom pas që atë krizën e mrenshme, nuk ja disha rëndësin as vetës, as fëmis tem që i kisha ofër. A ishë këtë momentet kur ti shrydzove letrën edhe lapsin për të shprej, randa i ke dy libra të shkruaj? Unë e shkruj shumë, situatën që e kom kalu me yllin nuk e kom do me askant. Edhe pritin me Akilin se kom do me askant, asë me bashkëshortin tim që unë jetoj edhe qësa vite jemi bashkë. Thjesht po më duke që mas mirim ka kuptu letra edhe unë aty e kom shpallos ato që e kom tim rana. Po edhe të mos të ndu të me thonë njerëzëm një bëhet te, për atër mu ka do këshkrimi që është njëra ma e letë për me qitë ta mënë që ashtu që shonë ndina, a jem ka forcu, a jem ka bo me i thonë, disa fjallë që s'ko mujtë me i thonë, gojarështë, me thonë me fjalli kom shujt me shkrem, edhe është një kujtim shumë mirë që herë do kur do besoj ardhmja, kom madhon mundësin me i botu, jo që është e retur një këthy ati në shkrimeve se kom buas një herë, më këthy me ledzu që kom shkujt shamull një anarë ose në shkurtës e në mars, ja ke besu dikut që ti ledzaj? Vishë nëse i ka ledzu Ardiani në tesë, pa e ditu nëse diçka, jo, një letër e kom, kur ka qenë të të marë si vitin e kalum, e kom dërgu një moderatorës me një televizion tjetër, shak që nga kam betë, me thonë, shëshnia prej emisioni detektivi, kur unë kom marë pjesë atje, edhe u bosh shumë virale, edhe u bosh shumë e njohur si letër, thjesht me të regu që ka dhe në ena që nuk e festojnë të të marë, sin si kur të tjerat të bu qef, po ka dhe qenë me fëmi, me gjendje të mirë shëndetësore në për spitale, edhe atëre kam kuptu edhe njerës tjerë realisht në për që po galojmë na. Po, shkrimi, ja rekomendoj krejtve, ju mundësën. Nuk ka rëndësi, a bën rima, a i kombinon mirë fjallët, apo shkronjët, ose fjallit, thjesht, se cila shkronjë ka ndjenjën e vetë. Dhe unë t'inkurajoj që ti bëtosh ato të dyja. Vërësisht nëse ti se gjenë forcen për t'ju rikësyer atyre shkrimeve, ja me bindu që s'ke nevoj, me si mbyllon mundesh me i botu, sepse s'ka kur gjo ma të rëndësishme se fjallët e shpirtit, andaj kush dhe që i ledzën ka me ndje, ato pavarësisht a janë me, që po thut, me gabime drejtshrimore, ose rime, këto janë të kota kur buruen prej shpirtit.
Besa, pranon dies temia për emrin që ta ngatrova disa herë, po shpunë edhe vlera më pëlqen shumë, edhe me voice foreign si. Besa, po koka nganjëherë e dikujt fiksohet dhe isha shumë të kesh ju si biseda e humba komplet. Po gjithsesi të falenderoj shumë, ke shumë kënaqësi, falenderoj që besove historinë tënde bashkë me mua. Jam mirënjohëse, uroj që zani jote dhe historia jote dhe gjithë kjo forcë që e transmetove përmes ekranit të ATV-s të shërbejë edhe forcë për dikën tjetër. Faleminderit Blerona për ftesën e juaj. Keni ndjenjë shumë mirë. Unë isha pikërisht në Turqi kur merr dhe ftesa. Për fond veç po duam të dhoni mesazh shkurt nëse nuk marr shumë kohë. Kushdo që ka lënë situata sikur na me Ardianin, është mirë me tentu me gjetë vetën njëri fillimisht, edhe me gjetë që ata që neve në mbanë gjallë njëtë. Mu më kanë dimu dhe lidha me kryusin shumë, sinqerisht ai pjesa me mbushanën shpirtnore dhe me pranu si realitet, po edhe t'u largu prej njerëzve, pak prej rrjeteve sociale, pak prej komenteve, pak prej, sinqerisht, mos të lëndojmë tjetrin pa ditë sa e dëmtojmë. Ti kursim fjalë, ti kursim opinionet, ti kursim vendimet, se veç të dëmtojmë hala më shumë. Nuk është marrë më të rekë për njerëzve që të krijojnë energji negative, ose pavarësisht edhe lidhjet afër të se ke familjare, ka rëndësi vetja pasaj të tjertë. Shumë drejtë, i vu pikën kësaj, edhe s'flas asgjë tjetër për këtë, veç e lajmëroj historinë. Faleminderit Besa.